Qoje, hujtë dhe i puthjet bukur gjithë knajshin gjithë. S'kam një ra për lafi se do ma përdori në. Për që dhe? Po do ma përdori në, dhjumë shumë. Për që dhe të përdori? Qam vjen plas e plama. Për që dhe të përdori, pëse dhe të shurin të përdori në? Po si, ja. Qysh si, ja. Po e përdori në dhjo, po? Po Lena Romeo, po qysh të përdori të dashurin? Po mimo ato të përdori në dashurin, po ato të e nda shtivë, dhe të pa prekshme, sa ajoti. Qysh të përdori në dashurin? Pa, pra, qa kjo që të përdori në ty? Nuk ka lidhje kjo të përdori në zemë. Ma se me nuk të farë. Qa kjo? Dhe përdori kanë kjo atë. S'do t'a dëmtoj atë dhe. Ha? S'do t'a dëmtoj atë dhe. Po pëse dhe dëmtojsh atë ti? Se përna habit të shilë. S'ke pa piranje për dhe. Ha? S'ke pa piranje të. Ure, u gjakë në dëmtoj. Po ç'lidhje kam u këtë piranjat këtu me atë që keti me atë. Sa e shpif me ajo pastaj dhe. Hajtë se zemra, hajtë se do rrugullohet qëto gjatë, po me se vritmi, a ma e men të fjallin ti me rrugullohet gjitho gjatë. Vuja dhe pak sunë të... Njësë do filloj ditë e rejë për ty. Po plako, lëmë, si se me ndojt do të bujë, shko që një mëshin s'kjo? Po nuk është lëmë që pare. Si se shlëmë që bujë? Po nuk është lëmë që ma e më së shurë dhe. Nuk ka si lej lëmë që ja si lej gjaj. Më besa për këta. E di që je lëmsh, e di që je konfuz, e di që je najër, e di që ke hymë super stres. Po, qëto i gjë, do vim veni në vetë. Ta tjetin se duro do të fare. Po, qaj dhe fare, për më fare, a i ke hejsh vizën e ti, asë mos e menon fare se egzistohet. Si vete i ullet afer asaj. Asë mos e menon fare si që... Si vete i ullet afer asaj, është të vjetë. Hej, di qëpa. Por e mos e menon fare atë. Sa i kesh, pja. Vini vizën atje dhe kash. Asë mëse... As, më dje më atje zënë si kursësh fare. O, Lisa. Romeo, mëse vit me jenë pas i gjënë. Ta kam thënë, do t'a thëmë, dhe do t'a rithëmë. Dhe shimë me në pak për vetën, hiqin gjanat konfuze që kënë kohë, dhe do shofësh që do t'ecët zë gjënë bërë. Onë se vritë me jenë pra si gjënë. Do t'ecën bashkëmë, dhe? Si? Do t'ecën bashkëmë. Bashkë nuk ecën do t'me, dhe. E nuk kezim do të me gjitha situatat që janë këtu. Të shi... Unë ditë them vetëm kash. Unë këty nuk kam dyshu asë i herë, lidhje me që do dhe i gjajnë. Lidhje me qëto situatë, lidhje me që do dhe i vëpimi, lidhje me qdo i gjajnë, me qdo i gjajnë, me qdo i gjajnë. A nuk ma hakë. Në fare, se si perceptohet të mëjna, se si perceptohet jashtë. Ate e di vetëm shpirti im, vlajtë. Ka është ditë tamë. Ma më tërbronë siguria ati të rëmë. Ore... Më dalë një vërtetë. Ore, a i të baj qatë doj me sigurin, qatë do loj... Ore, qatë do loj gjaje, dalë një vërtetë, a gopi samës... Shkuqë, ne përdojmë për qëfaj vërtë. Ore, po të them dhe i rë tjetër. Po të them dhe i rë tjetër, dhe dalë qatë do loj gjaje. Që do dhe gjajmë, këte e kemi me smeja dhe teje këtu të ashtje, edhe nuk më më trape, prit, prit, prit. Lajde tjetër për atë bëjt qa doja i... Në idiotësin që bërë, si shpeqë që gjënë e di unë, e di shpirti imë, nuk ka asi, asi dhe edhe kjo gjaja, do e shofët. Koha do flasi.
për çdo gjë. Un do vetëm kaq, fokusohu aty ku je, ku ke ardhur. Fokusohu ke ajo gjaja që ti do, ke objektivat që ti ke ardhur, do kaq. Mos u turpullo. Mos u turpullo për asnjë gjë. Atë dronin unë se pash, Romeo pash me të kushin deti, kurse unë s'shoh as me lak. Plus edhe ishte e paletëzueshme, se ishte mrapshe. Romeo Kipshani rrezon. Ç'a ishte? Romeo Kipshani ishte. Ç'a Kipshani? Vazhdo shkëlqe. Vazhdo shkëlqe. Shushe. Jepe, jepi drejtim. Lani gjanat e tjera, mos më ndonë shumë. Dhe di që ndalë e tjetër të kërë, kur ben gjanat bukra, kusht të uronë? Por e normali, shushe, shifi gjanat me... Romeo, kujdes mikrofonën. Qa të shumë? Qa të shumë? Po di unë dhe që? Qa të shumë? Dalë e nga të njëzër të kusht të uronë, kusht të uronë. Ata ishtë duan së turën. O zemra kaq, mund kaq thjeshtë, pa thëmë. Shiko objektivat e tuja dhe vazhdo jepi drejti. Mos se vritë shumë me ingën, sa ma shumë të vrasësh me ingën, ashtë ma shumë do gjysh më paranojë. Në të situatë ku je këtu. Sepse ashtë situatë pa situatë. Tu nuk është. Dhe gjanët do vijë në vendin e vetë dhe në rrugën e vetë kur t'jem për t'u vanë. Edhe këta unë të them... Këta unë të them... Po, iku me gjitha të... Lënë atë e vla, mëse ki me një ma ka i fare, dhe atë e fshi e fare, ma dhe si këshu, për gjdo situatë, për gjdo gjatë. Unë them që të shi ti zemra vogër, duhet të fokusohesh ke kjo gjaja. Mos me në për asin gjatë tje. Dhe mos u fut në paranoja. Fillo të duj qik vetëm. Unë për vete jam shumë i qartë me gjanat e mija. Jam nga njëshit të gdhjeta. Jam shumë i qartë. Kështu që vete më së futë në paranoja, më së futë shumë mendime. Mos u fut në asnjë gjë, mos u... Ta gëmë, sinqerisht, mos u përfshin në asnjë situatë që ty të bënd në ti e shkeq, pra blokoj e cik emocionet, në lidhje me çdo gjë. Blokoj emocionet në lidhje me çdo gjë. Ashtu si ke thënë, mu nuk nga bon intuita dhe hiqë, si qitë mu në intuita në time, besoja sa vërë edhe, jo vetëm intuitës, po dhe logikës. Pra, fillot punash me logikë. Dhe kush është logika këtu, këtu je me i vend që do vitë dita dhe ta fusin gjithë. Dhe këte maj vatë në vesh. Mos më shive shufarë. Këtu nuk përfshie mu. Nuk kam ikë. Këta është. Po ore vla, po më deni këto aman të mëmë, do jetë flasim realitetin të shqipë. Shqipë mund sëmë, ba është realiteti këtë, mos me në më asë gjë. Bashkë do flasim kur dalësh. Këtë të shqipë.
Edhe ma mirë se je pa, ma mirë pa më. Po je, pa bie. Po je, po në gjombë, se nuk do e kesh ma mirë, do e kesh, do jesh i përqëndru ma ty ku je, për ti përqëndru. Po talë. Po nuk po talë, po dhe ta kam seriosisht e shi, dhe duhet ti ti futesh se ku në dalësh. Jo, jo, duhet dalësh ke, ajo që duhet dalësh të shi. Janë gjithë njerëz të mirë, po ti do shofesh... Se janë gjithë njerëz të mirë. Kam dasht të shkoj që të gjithë njerëz të mirë. Tabana, bravo. Kam dasht të shkoj që të gjithë, da, pa diskutim. Tabana si... Të shkoj që njerëz të mirë. Tabana si... Që të gjithë? Në formë... Në ngrë kokën, do din nga një. Do din nga një. Ideja është këtu që... Unë jo pa qëllim e thash dhja të mramë. Shumë veta do shgënjehen nga mendimet që kam për marrëdhënien time me Romeo. Po, qa thua? Dhe kjo do vërtetohet në vim. Po, qa thua? Shumë gjana do vërtetohen. Ti kujtës dhe të zhi përqëndrohë ke njerëzit. Përqëndrohë. Unë do ata mendoj, po. Jo, dhe përqëndrohë ke njerëzit. Unë e di në se del ti do shkosh shpitime, do shkosh... Shkosh me ndoni nga zhjo. Për që ndrohu kë njerëzit që shepa, që ku të vi momenti, mos prej kesh kur ta hash. Kash. Kash du, nga anë ajo. Për që ndrohu kë njerëzit që... Mundohen të afrohen të rrasë, mundohen të afrohen të rrasë.